Kur kanë kaluar një vit nga hapja klasave të muzikës në shkollën nënvjeçare Bestridhja në Lezhë, kanë nisur të dalin talentet e para. Erlis Koçana në piano dhe Ana Maria Prendi në violin janë dy vogëlushet e klasës së dytë, të cilët paraqiten një performancë të shkëlqyer në edicionin barkombëtar Pjetër Gaci, që u zhvillua pak ditë më parë në qytetin e Shkodrës. Dy muzikantët e vegjël nga Lezhë morën çmimin e tretë në këtë konkurs, duke tërhequr vëmendjen e shumë mjeshtrave të muzikës. Nxënësit që u vlerësuan me çmime, mes emocionit, shprehin gëzimin e tyre për atë çfarë kanë arritur. Jam shumë i gëzuar që kam marr çmimin e tretë dhe unë ja dedikoj profesorit tim të pianos Eugenit dhe babit tim. Jam shumë emocionuar që kam marrur çmim dhe nuk e prisja këtë. Çmimin e dedikoj mësuesës time Ariola dhe nipit tim të vogël. Mësuesit e muzikës thonë se fillimi ka qenë tepër i vështirë, por Lezha ka talente në këtë drejtim, të cilet në të ardhmen mund të bëhen pa frikë mjeshtra të muzikës. Kjo do të jetë një perspektivë për Lezhën që të ketë një orkestër të qytetit dhe këto të performojnë për qytetin e vet. Sepse periudha tranzicionit na krijoi shumë bushtleqe në krijimin e talenteve të reja. Fakti që jemi pothuaj mbas një viti shkollor dhe kemi të rezultate tregon që deri diku ja kemi arritur. Por e mira nuk ka fund, kështu që e dim që gjithë na pret një rrugë shumë e gjatë përpara dhe e mundimshme, po sinqerisht është shumë e bukur dhe ja vlen. Kanë ardhur një moshë krejt vogël ku nuk kanë ditë as pak se që janë duke punu, se që janë të bua dhe gradualisht i shef që i rriten dhe bëhen të aftë dhe profesionalisht në anë muzikore, kjo është një knatësi që ta jep edhe vetë kjo punë dhe profesioni që bëhen me. Në këtë mënyrë, pas më shumë se 20 vitësh mungesë, Lezha do të nxjerrë sërish muzikant të rinë, kjo dhe si një mënyrë për të ruajtur traditën që ka patur ky qytet.